situatën atje. Senat, përshëndetje. Përshëndetje nga Shkodra, atëherë ardhja e sezonit të verës normalisht që ka shtuar fluksin e automjeteve në Shkodër, qoftë shqiptarët që jetojnë në vende të ndryshme të Europës, por edhe ardhja e turistëve të huaj në Shkodër, një qytet i preferuar për të vizituar gjatë verës për atraksionet turistike, normalisht që ka sjell probleme edhe në çarkullimin rrugor, pra në trafik, duke krijuar shpeshherë vonesa në rrugët kryesore të qytetit. Po ashtu, normalisht prej vitesh tashmë, edhe mungesa e parkimeve, normalisht që e vështirëson edhe më shumë të situatë. Në këtë mënyrë, policia vendore e Shkodrës që nga fillimi i qershorit ka nisur tashmë, le të themi, një aksion duke ndëshkuar ata drejtues automjetesh të cilët parkojnë në mënyrë të gabuar, por edhe nuk respektojnë rregullat e çarkullimit rrugor dhe që nga fillimi i qershorit deri më tani janë rreth 800 drejtues mjetesh të cilët janë ndëshkuar, pra janë vendosur masa administrative, gjoba të ndryshme këtyre drejtuesve të mjeteve të cilët parkojnë në mënyrë të gabuar apo nuk respektojnë rregullat e çarkullimit rrugor. Pak nga informacionet, kjo aksion i policisë rrugore të Shkodrës do të vijojë përgjatë gjithë verës për të ndërgjegjësuar sa më shumë drejtuesit e automjeteve dhe për të lehtësuar sa do këtë situatë trafikut krijuar gjatë muajve të verës. Po, faleminderit senat për informacionin. Faleminderit ju.